Dhe dorë jemi këtu në spitalin në Sharaf me Dorian për të duarin një sapo godit me leva pas kokë. Në zonë e unazës re. Çfarë ka ndosur? Para një ore më kanë goditur tre persona, të tre janë të tre vezër, janë njerëz të Darben Ahmetaj. I një personalisht. Si quhen? Është Gino Arapi, Noldi Arapi dhe Ne Arapi. Se ka ndodhë konflikti? Konflikti ka ndodhë për arsye politike, sepse rreth një javë më përpara në nëntime... Te lutem, jo me po filmin e gjona. Te lutem, zotë e mbaru. Një javë më përpara... Pani u lam njërë besime. E kanë kërcënuar duke i thënë që bëhet djeme mos dalin bëjnë fushat në nga... Nuk ka ndodhë kjo të njërë? Para një javë njëve gjysë. Po? Më kapëm me emër me... Jo me telefonë, mbarun. Po nuk ashtë e mbarun më vlajtë ashtë për të dëna ishti prej punë e juve? Për qarë më rëbë? Nuk në alivat e filmin në spitalë e vlajtë. Ju sa të folim në ata, punë. O gimi atë e pak vjetë për të janë të vlajtë. Këto janë njërzit e Ben Ahmetaj të vlajtë që duan të mbaj pushtetit. O vlajtë ashtë, ka mund që i me mund këtë kamrën? Dhe kam të notë jashtë se gjërë më dhe kam bënë gjithë plurë. Rrët, 5 minutë nga më mbrapa, kanë arru të tre vlezër, se ishte vetëm njëri, kanë arru të tre vlezër me 2 makina, me si një makina që të sabat, dhe një Porsche Panamera që targën unë e kam dhënë dhe policia shtetit e ka liruar. Është ndaluar dhe është liruar në basë informacionit që kam marrë unë. Pse? Sepse ata janë njërëzit erë Ben Ahmetaj. Përshëndetje, jemi këtu para spitalit Ushtarak, ka rreth gjysë ore që Dorian Protoduari është shtruar në spital sapo ka mbaruar skanerin e kokës pas një konflikti që i ka ndodhur sot në zonën e Unazës Re. I shoqëruar nga dy prindrit e tij, jemi këtu në spital dhe nuk na lini as me xhiru një dëshmi reale të Dorianit, ndërkohë që policia ka ardhur me vonesë dhe kemi një orë këtu në pritje. Dor, çka ka ndodhur sot ditën e sotme? Rreth para gjysmëore, rreth një orë më përpara, tre persona me kanë goditur te ambientet e biznesit tim, kanë ardhur, kanë ndodhur, kanë zhvilluar si persona, janë njerëzit të Darben Ahmetaj. Si quhen ai një individ? Patjetër. Kur këtu brenda më, janë në bordë, qa brenda. Po nuk mundëm të mos e marrë dha çaj edhe këtë dalë rrugë. Lulisha të bashoma Ivana. Po zotë jam në lulisha sa punë. Ne jemi të gjithë media tutash po ne lutem djali. Kush nga e ke rregulluar tani? Vazhdon javën në dëshmi apo pengohet dëshmia? Vazhdon Arapi siç e shikoni dhe vetë. Atje pranë nuk po bëni lutje. Siç e shikoni dhe vetë nuk lejohet që unë të përmend emrat sepse sa po përmend emrin e Arben Ahmetaj të përsuqem njerëzit për të ndaluar dëshminë time. Unë jam goditur nga tre vlezër, Gino Arapi, Noldi Arapi dhe Ne Arapi. Se ka ndodhë kjo? Kjo ka ndodhë sepse rreth një javë më përpara në nëntime kanë kërcënuar, i kanë thënë kujdes për e dytjen vetu që më dali më të bëjmë fushat në nasë të re. Dhe si pasoj ka ndodhë kjo gjë e dham shenjën e parë klyshat e komunistave të Tiranës se si duhet të mbajmë pushtetin duke goditur njerëzit me leva. Nuk trëmbemi neve dhe nga levat, dhe nga skaner dhe nga çdo gjë. Unë flas nga spitali Ushtarak, ka ardhur një drejtues politik, Bedi Kuiçi. Ne nuk trëmbemi.